Kryeministri Edi Rama i është përgjigjur kërcënimeve të kryetarit demokrat Lulzim Basha se nuk do të ketë zgjedhje me 18 qershor. Nga Berati, ku mori pjesë në një miting me votuesit për herë të parë, Rama tha se opozita as do të bëjë dot asgjë me 18 qershor dhe se sipas tij, qytetarët do të votojnë. Partia Demokratike ka vendosur që të mos bëhet pjesë e këtij procesi. Ka vendosur që t'i braktis zgjedhjet. Ka vendosur që t'hy në rrugën pa krye të frikës që e ka kapur lidershimin e saj nga drejtësia. Dhe duke qënë se janë të mersisht të trëmbur nga zbatimi i reformës në drejtësi, duan që në Shqiprit mos bëhen zgjedhje. Tu nuk do bëhet asgjë tjetër përveç vullnetit të burrave, të grave, të djemve, të vajzave të këtij vendi që duan Shqipërinë si gjithë Evropa. 18 qershor, ne nuk vendosim thjesht kush do qeverisë Shqipërinë për 4 vite të ardhshme, po si do jetë Shqipëria e 10-15 viteve të ardhshme. Por kryeministri Edi Rama sfidoi opozitën duke ftuar mbështetësit e PD-s që t'i bashkohen Partisë Socialiste në rrugën e të bërit shtet, ndërsa tha se me datën 18 qershor do të pushohen nga puna gjykatësit e korruptuar. Rama tha se PD në këto momente shkruan historinë e saj më të shëmtuar që prej themelimit të kësaj forze politike. Në 18 qershor ne do të marrim vendimin të gjithë bashku për të pushuar nga puna prokurorët dhe gjykatësit e korruptuar. Si do tjetë e nesërmja? Do tjetë me Europën të gjithë së bashku për një Shqipëri ashtu si që duam, apo do kthehemi mbrapa të futemi në bunkerin e plasmasit, ku Partia Demokratike po shkruan faqen më të zymë të historisë saj. Sipas kryeministrit, me datën 18 qershor Shqipëria ndahet një herë mirë nga e kaluara, ndërsa tha se vendi do të ecë drejt Evropës më shpejt.